shumë para, do doja shumë t'i kisha ato para, po ka mundësi blushit marrë nga ato të metës një hapi. Po të si erdi kjo kjo denoncim, zoti blushit? Zoti Valteri. Denoncimi Blushit. Si erdhi uh, uh, si radh ju në gjurmët e këtij denoncimi? Po po më pyet për Blushin apo për denoncimin tim? Jo, ai uh, Se Blushi, Blushi, blushi ka ju bëri një akuzë pra. Po, lidhur me këto po, me këtë denoncim dhe tha poplari. ju keni marrë një sasi parash për ta bërë këtë gjë nga Krybashkia ku jeni. Po ta e tani e të lutem Blush më gjithë 500 që më ka humbur 500 që po më thua. Atëherë ku i gjetët ju provat që denoncuat atë më? Nuk është punë për Blushin kjo. Kjo është punë për për prokurorin, sepse ka një ka një ka një ka një rrjet logjike gjëja. Ka një historikë gjithë gjëja. Unë që për Jus, në kuptojmë se po, pra, nëse uh, po ta kuptoj. Nëse fshihet diçka tjetër pas kësaj apo është thjesht një po denoncim. Duhet të më xej, duhet më gjej blushi 500 çan një herë dhe pastaj t'ia tregoj blushit se si e kam bër. Për gjithë shqiptarët, për të shakave dhe ironive që bëjmë. Artikulli ka nisur në 2018 me Mother Jones. Në 2020-ën, 2021-ën, prestigjozja austriake i ka kushtuar vetëm blushi nuk e ka parë dhe blushët që nuk shikojnë për te i rogës të tyre dhe takët së këpucës për narve. Kronen Zajton, ku të bajti një avresht editorialin për një president të korruptuar dhe ishte presidenti i vëndit timë. Unë jam marrë që nga maj 2019 dhe deri ku sot që flasim, unë jam marrë personalisht me personin më të korruptuar në Shqipëri i Lirmeta. I gjithë aktiviteti i parlamentar i është kushtuar këti personi sepse mendoj që e keqa më madhe e këti vëndi është i Lirmeta. Sa i përket shifrave, 500.000, 700.000, 1 milion, 2 milion, i bëjthirje të gjithë dhe, i bëjthirje të gjithë dhe këta që i kanë këto prova, fakte, të shkojnë në organet ligjëzbatuese, ta kalzojnë si që bëra unë me letra dhe mos të lehin në për televizive. Me pati... gjitha të zotë i Valteri, ju e dinit që Ilir Meta, si pas jush ka patu, ka qeni korruptuar edhe kur keni dal një fotografime të dhe është bërë shumë virale. Ma, kjo është po, pa ne kemi qeni i ditlindje në ndjesë për reklamë, ndo është për duhet të themë, është një lokal të ekspozita që grepi artë, Kemi qenë një ditë lindja përbashkët. Po qëfar ju frimzoj juve të kënjëri individ keni të bënit keni një keni fotografi? Qen... Po nuk bëra vetë mund, kemi qënë të gjithë të rindë. Kemi qënë të rinë në, në... Po njëri që e një njëri që mendoni ndoni së është e keqa e vëndit, njëri që doni të shikoni pas pasekurave për problemat tika tika siel, po prapo, atë dhete nuk dhete shikoni, do doni të bënit fotografia, apo ja? Duhet shikoni dhe kohën e fotografisë kur ka qënë. Se njëri u bënë njëzat... 20... Besër se du të këtë qënë para viti 2005, ju thoni që a ka qënë i korruptuar me qeverisje nana, po prapo, me qeverisje po berisha. Po po në akumë smesha me politikit, da shokam qënë student. Që ofse ju bani përsi, për që ke bërë në shkollë të mesme ti? Qa shkolla ke bërë? Jo, po përgjësime në marë, se një është një përgjësime, ju sigurisht që kemi... Ka kaluar, jo një pyetje, këmi... ka nëse është kjo mëkat nëse më katë kat ima që kam bërë foto kjo me Ilir lirë... po, po, akuzat Ja, këtë po të them pra, ta bërë asë Unë kam bërë mëkat katë se kam bërë foto me Ilir lirë Ilir Meta ka vjedhur shqiptarët. Unë kam bërë mëkat katë se kam ndruar partin demokratike me partin socialiste. Të gjithë ta që flasin kanë vjedhur para, janë në spak, janë në burë. Nëse më ka i, më i madhë si këtu e më falë një shqiptarë se kam bërë foto, ju kërkojnë ndjesë se kam bërë foto, por e kam bërë këtë gabim. Nëse kjo është më ka ti. Po pse mendoni zoti Blushi që zoti Valterin, një po edhe zoti Valteri falni. Tanë po pse edhe një zoti Blushi do të thaj zoti Fevziu. Okej. Okay. ndjesë, <të> uh, uh, duke qenë se e përmendët juve disa herë zoti Blushi. Ë, uh, atëherë pse prokuroria nuk ka nisur pjesën e hetimeve po ju desh denoncimi juaj për të për të nisur këtë? Atë pyesin prokurorinë zotëri. Do të pyes një prokurorin, do të pyes një Edi Ramën, se ju më bëni një mua, pëse ka, ka bërë Rama Ramë, pëse ka bërë Ramë president atë? Ju jeni... Po pra po, po pra po, unë kam shkuar, basi është bërë me ta, se ka, ka dhe një gjëngë të vëndë. Nuk mba njëri mëndë se si ka në rrëdhë Nuk mba ju në përgjësi se që ka bërë Rama me metër, më, se po të më kishtë pyet u Rama mua në 2 e para pare nuk më pyet mua Rama për përgjërat. Por nëse do më kishtë e pyru në 2013, më dhe i thëja më mirë lërë e pushtetin së ta të ambash me metën. Dhe, pse nuk e ka, pëse nuk e ka kalzuar, pse nuk e ka kalzuar në përkurri, pse se pëse nuk ka zjatër, pse nuk është bërë më për para kjo, për nuk ka pasur drejtësi, më i dashër. Reforma në drejtësi ka filluar të, ka filluar të japë frytet mas viti 2020, 2021, nëse do të adishë që është pëtësuar është përcuar spaku me prokuror, është përcuar me agent BKH-s, dhe ne po flasim për një kalzim të vitit 2022. Valte... Dhe nëse ju mendoni që është gabim që e kanë bërë ka ishtë vonë, pa tjetër, po më mirë vonë se kur. Më mirë vonë se sa i lirmetën ta kishe duke paguar vrasës, duke fsherë para në për, nga praga deri në Amerikë dhe nga Amerika deri në Qipërë dhe nga Qipërë deri në Kinë dhe Nazi dhe Singaporë, Që që, Zoti Valteri, keni paralemruar denoncime të reja, qëfar të dhëna shtë tjera dispononi që mund të, a, a, a janë vetëm për Zotin Meta, Zonjën Kremadhe, apo ka edhe politikantë në nivelleve tjera?